Mungesa e tokës për Vareza nuk është shqetësim vetëm për Tiranën. Ky problem po ndihet edhe në qytetin e Lezhës. Krerët e bashkisë deklarojnë se në Varezën publike kanë mbetur vetëm 15 vende të lira, ndërkohë që pasën vështirësi me shpronësimet për hapjen e parcelave të reja. Me ritmikat e vdekjeve në qytet garantohen rreth 4 apo 5 muaj. Por ne po bëjmë një rikonjicion tjetër në Varezët e qytetit dhe viti 2014 do të plotësoj të gjitha nevojat që kanë qytetarët. Banorët e Lezhës kërkojnë zgjidhje urgjente pasi ky nuk është një problem që mund të pres. Llogarisin me hap rrugën veriore. Nëse nuk gjendet ndonjë zgjidhje, a rrezikon mbyllën dhe rrugicat? Është rrezikuar kjo. Ashtu si në shumë qytete të vendit, edhe në Lezhë, mungesa për sipërfaqe të reja ka detyruar hapjen e varreve në rrugicat dhe trotuaret e Varezës. Por teksa lëviz në Varezën publike të Lezhës, vëres edhe këtu ekziston fenomeni i shitjes së tokës, madje blerësit nëpërmjet tabelave të ndryshme të vënë në dieni për tokën e zënë. Drejtues të bashkisë së Lezhës nuk e pranojnë fenomenin e shitjes së tokës dhe sipas tyre këto tabela janë nisma individuale të banorëve. Ndërkohë kreu i bashkisë së Lezhës i ka bërë kërkesë zyrtare ministrit të Brendshëm për nisjen e shpronësimeve për hapjen e parcelave të reja.